Arkimed Lusha, I cili njihet me emrin e artit si Stresi, I ka deklaruar me kohë bindjet e tij të djathta politike dhe tani është narrati, konkretisht në Angli, pasi ishte një ndër organizatorët e protestës kundër vrasjes së të riut të Rasha nga policia. Tani që fushata është intensifikuar dhe Rama nxjerr çdo 10 minuta nga një arritje të këtyre 8 viteve qeverisje, Stresi përpiqet të tregojë të kundërtën. Së fundmi ai ironizon kryeministrin, I cili kërkon një mandat të tretë. Stresi postoi në Instagram një listë gjatë borxhesh, duke mos dhënë shumë detaje. Reperi ironizon Ramën lidhur me garën për mandatin e tretë, fal një fotoje në të cilën ka shkruar: "Mandatin e tretë nuk po e kërkoja, sepse dua të rrij me familjen, por po e bëj për Shqipërinë." E këtë ja bashkangjit një listë shumë të gjatë, ku shkruan emrat e banorëve të cilët ende ditët e sotme blejnë në dyqane me lista në pamundësi për të paguar me para në dorë.